Ndërkohë, të gjithë që na ndjekin dhe dëgjojnë kur ti rëfen për jetën tënde në skenë, për më të madhin sukses tëndin që është Dani. Me siguri publiku kërkon të di nëse është një këngë në proces e sipër ka diçka, do shohin diçka nga Jonida. Kanë uri për të parë artist të vërtet në skenë. Në fakt, pri pandemis, u detyruam të gjithë që të stoponim projektet tona. Kam një material muzikor, një bashkëpunim me një këngëtar nga Jamaika, të cilin e kemi realizuar në studio, po kam betur ende pending situata me klipin, sepse ideali jeton jashtë Shqipëris. Krasaj, po punoj me një studio në Prishtin, një këngë shumë e dashur për mua, një këngë e ndjerë, dhe më duhet ta regjistroj atë për të realizuar më tej pastaj pjesët e tjera. Bukur. Gjithashtu I kam kërkuar disa nga bashkëpunëtorët e mi, jam frymzuar gjatë kësaj periudhe të vështirë për gjithë ne që të fokusohem shumë te kënga dhe po pres materiale të reja, t'i dëgjoj dhe t'i punoj sa më shpejt ato. Bukur.